Ky aktivitet është shumë i rëndësishëm sepse vet lufta kundër dhunës me bazë gjinore është një nga shtyllat kryesore të OSOBE-s. Ishin këto fjalët të hapjes së fjalimit të ambasadorit Guido De Santis gjatë përurimit të murales në Sarandë në ditën e rinisë. But most of all, this is an important occasion. Një nga shtyllat e tjera shumë të rëndësishme që OSOBE-ja zbaton kudo që ndodhet, është përfshirja e të rinjve, dhe më duhet të them se të rinjt mund të japin kontribut shumë të madh për këtë temë që po flasim sot, pra kundër dhunës. Metoda dhe mënyra se si OSOBE-ja i bën gjërat pikë së pari është me anë të dialogut. Dialogu është diçka e thjeshtë, gjithë e njohim dhe na duket sikur ekziston vetvetiu, por nuk është fikse kështu, sepse dialogu duhet krijuar dhe duhet mbajtur gjallë. Dhe të gjithë do ta mbajmë mend këtë, që nëse vërtet do të zgjidhësh një problem, duhet nisësh me dialog. Ndërsa kryetari bashkisë së Sarandës, Adrian Gurma, u shpreh se jemi të gjithë bashkë në këtë luftë duke ofruar mbështetjen tonë. Është shumë e rëndësishme që të gjithë bashkë jemi për këtë luftë dhe për këtë qëllim, për këtë sfidë. Është një sfidë e jashtëzakonshme, është një sfidë që nuk bëhet me një ditë, është një sfidë që nuk bëhet me aksion, por bëhet ditë për ditë nga pak si ai muri që duhet ngritur këtu pas kohë. Është shumë e rëndësishme, siç e thash, dhe që në ditën e parë që projekti erdhi dhe u paraqit me shumë kënaqësi, e pranova ftesën edhe sot ja ku e kemi realizuar, është një fillim i mbar, është hapi i parë një rrugë të qartë që gjithë bashkë duhet ta bëjmë. Në luftën ndaj kundër dhunës ndaj grave. E pranishme ishte dhe deputetja qarku të Vlorës, Anila Denaj, e cila tha se pa barazin gjinore, asnjë shoqëri nuk ka zhvillim. Betejë për barazin nuk është në numra. Unë si antare e bordit më të lartë të Bankës Botërore për Gender Development prej 3 vjetësh, jam në komitete të cilat flasim jo për shifra, jo për përqindje, por flasim për rol real të fuqisë së gruas në vendimarrje dhe jemi nëna, jemi motra, jemi gra dhe kemi sensitivitetin, kemi zhvillimin në fokus dhe besoj çdo vendim që marrim do të jetë për fëmijën, për familjen, për qytetin. Pjesëmarrës të tjerë në këtë fushatë sensibilizimi ishin edhe konsullja e përgjithshme e Italisë në Vlorë, Iva Palameri, përfaqësuese konsullatës greke në Gjirokastër, Afroditi Fasuli, si dhe drejtoria e shoqatës së gruas Jona Entela Gjoni. Fillimisht dëshiroj falenderoj të organizatorët për ftesën. I would like to që është shumë e lumtur që është sot prezente këtu për të diskutuar për këtë temë që është shumë e prekshme jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, që akoma nuk ka arrit gjithë bota për të bërë barazin gjinore. Well, it's such a matter like a gender. I'm really glad that I'm here today. Dhuna në bazë gjinore është një problem madhor, jo vetëm në shoqëritë tradicionale, por edhe për shoqëritë tolerante dhe demokratike. Por gratë nuk janë më të dobta. Ato janë përfaqësuese dhe pjesëmarrëse të barabarta në jetën ekonomike dhe sociale. Kemi shumë besim plotë për të kaos që po mbështetet nga të gjithë, mbështetet nga institucionet, mbështetet nga komuniteti dhe aq më tepër nga të rinjt, për të cilët është dita sot e dedikuar. Ishte aktoria Luiza Giovanni e cila interpretoi edhe fjalët e Konstantina Korivanit, të cilët janë shprehur në kornizën e kësaj muralje. Ja japim fjalën për të dalë nga një kornizë. Të duhet të gjesh mënyrën. Ndoshta duke kafshuar fort kornizën. Të gjitha vendimet e vështira të lënë një shije të hidhur në gojë. Për ti nuk e ende dhëmbë, e më shumë se atësis, i druhem vërtet atësis. Ambasadori Guido De Santis në ditën e rinis zgjodhi që në përmjet një takimi me të rinjt dhe diskutimeve me ta të shprehte mbështetjen e OSOBE-s, ku në fokus ishin të rinjt që ndrojnë kundër dhunës me bazë gjinore. The other causes of problems. Unë gjithashtu duhet të di çfarë ndodhë, të di çfarë problemesh e shqetësojnë qoqërinë ku unë punoj dhe në këtë rast të di se kushen problemet në lidhje me dhunën gjinore, sepse është edhe tema ditës për cilin jemi vledhur.
është e lehtë të fitet për ekonominë, pra nëse flasim për ekonominë, ne këtë mund ta bëjmë lirshëm, ama duhet të përmendim që ka edhe shkaqe të tjera që çojnë probleme. Dhe shkaqet e tjera shpeshherë lidhen me kulturën dhe traditën. We can draw different conclusions. Po punohet fort në programet e arsimit, së bashku edhe me qendrën e emergjencës në Sarandë, e cila ofron shërbim 72 orë për këtë fenomen, ku është ofruar mundësi e diskutimit dhe mbështetjes për secilin rast dhune. Gjithashtu ne kemi në bashkinë Sarandë për rastet e dhunës në familje funksionon qendra e emergjencës 72 orë, që na ka ardhur shumë në ndihmë për rastet që kemi pasur dhe janë ndihmuar jo vetëm bashkia jonë, po dhe bashkitë fqinje për rreth. Një faktor tjetër shumë i rëndësishëm për të ardhur në ndihmë viktimave të familjes ishte ka qenë tradicioni i ndihmës ekonomike, ku një viktimë e dhunës në familje nga 3.300 lekë tashmë për 9.900 lekë. Ka të me bindi që në këto 8 vjetë të angazhimi ti në shoqërinë civile, në komunitetit ton ka pësuar vërtet progres, sidomos në qasjen që ka ndaj punësit për shoqëria civile. Sigurisht që nuk ka qenë lehtë, ka që patë shumë punë, shumë sfida, një dashurie madhe për punën, në vullneti që ti ke për të çuar parë dhe për të arritur ato objektiva që ti realisht i shikon si një ndryshim që kërkon që ti zgjidhësh dhe ti shikosh me syrin për një të ardhme të sigurt për nesër.